thonë që gjysma e bukuris janë vetullat. Perfekte, të regullta dhe simetrike janë vetullat që ka ëndër çdo vajzë. E kjo dëshirë me një dorë magjike të ibadete Ismailit është lehtë realizueshme. Dikon periud para 7 vjetë, unë tonë jetën e këmë pasë pasion, po para 7 vjetë këmë fillu edhe këmë kry trajnime edhe e ka lejtë. Në atë ku ma shumë konën make-up, që si sene, ta shë në vedi sumë, bojnë estetik, bojnë microblending, bojnë filler, bojnë botox, microneedling, e mojnë ma shumë vetën. A në atë ku shambull një konë ma nuk ka pas shumë rrjete sociale, si tash TikTok-i, ka pas kështu Instagram, Facebook, por nuk u konë që jëmë prezentu këtë sene. Tash do më thoni, ki shumë tjesht, unë dësh me bo një video një diqka me postu, e shofi njerës që shkon komplet metoda e si cilit punim. Për standart, në gjdo vend botës, është ko gja një farë shume. Po, më varësish për vene, që jam bëllë për Kosovë, besoj që edhe këto është ko gja varirojnë qmimet, në zona ma rurale, shemull në për qytete ma të vogla, janë qmimet ma të ulta, po është puna që edhe puna botë ma pak, jo shumë kualitative, produkte që i përdori nuk janë shumë me kualitet në altë, nivelin e arsimimit e kanë ma të ulta, kurse në Prishtina për qytetet pak ma të mëdhaja, ka që i kryna seminare në për vene ndryshme të botës, ka shumë ma profesionalista. Po, ka raste, ka që edhe djemë kërkojnë me bo microblending, kërkojnë me bo sidomis microneedling, pas trim thellë të ftyrës, shumë e shku i kërkojnë me bo, për shkak se stimulot kolagjeni, elastina, do me thonë e ka efektin e vetë edhe të me shkujt. Janë mikroshpime, cilat bon me antë të gjilpanës dhe aparatit, që është për microneedling, edhe fillimisht vendosën vitamina, vitamina C, vitamina D, vitamina kunder acetilaronik qitët, edhe do më thonë indimon për mësme pas hiperpigmentem, indyrte për të porës gjerune, për që si gjësane është. Fillimisht këmë fillu me vetla, microblending. Sidomos familja nuk jënë konë shumë pro, rejti i ngosh, përshka kësi unë këmë qenë fakultet mjekësis, edhe gjysën e këmë kry, edhe krejtë unë kam paragjyku për fakti që ti këmë marrë me estetik, këmë lënë fakultetin, s'kemi shku dërin fonda, këna prit një doktoresh në shpe, dhe me thonë krejtë qëtë sene jënë konë, po me kalim në kohës, sidomos burri jam ka përkra shumë, me kalim në kohës edhe vlovi jam konë kraj djathë jemi, edhe ata e në adaptu, ta shion shumë krenarë me mu, përshka këse këmë bërë shumë emër, shumë klientaj, shumë punë, edhe në përgjithsi edhe njerëzit tash, në krasi me atë ko, janë shumë atë vedisume edhe shumë e vlerësojnë këtë punë, shambull kena pas raste, të ishin, qka është kja, pika i ti rjedhë, tash paka shumë e dinë se hinë Google, ledzojnë, shufin. Procesi më i kërkuar i vetullave është microblading, e që ibadetja e spjegon më së miri se ku qëndron sekreti i këtij lloji të vetullave. Po, fillimet janë shumë të vështira, sidomos do të thonë në kohën në vitin 2016, në atë kohë edhe evolucioni i microblending ka qenë shumë i dobët. Shembull ka pas shumë pak vende në Prishtinë që e kanë punu, edhe në botë, se në atë kohë janë kanë halet trendi tatuazhe permanent. Edhe kur këmë shku në trajnem, në fillim ishte këmë krymë Prishtinë, pas taj këmë shku në Beograd, atje këmë krymë edhe master, që mu ka dhone drejta edhe për trajnime me majtë, milë shu certifikata. Për me mri dhe të master, u konë këgje shumë e fështirë, përshka këse u dosh me bosh shumë punime, shumë dërzimet punimeve, cilët i kam lërësu, shemull ka ndodhë dështë ta një fije, ta ka këti komplet punimin, duhet me pas shumë kujdes në procedurën e punimit microblending. Qëto hapsirat mbushën me një loj gërvishje që do këtë sëpërfije naturale. Përshtatet trashësia, densia, ngjyra, përshtatet me ngjyrën e flokëve, ngjyrën e vetullave, ngjyrën e syve, edhe pastaj me anë të asajna përcaktohet definitive. Shembull, pa marrë parasysh ti mundesh me kry 20 mastera, nëse nuk e ke një talent, sidomos për estetik, se dush me kon artist, atëre është komplet e kotë. Se nuk mundesh më bo artisti sukses që nëse nuk i prirje.
dush me dash, shembull kur kum shku në ata, se to natën ka ndodhë kum nejtë, u vizatun fletore, ose në ftyrë artificiale, fije dë vetullave, ose në për pemperime, ka ndodhë në portokal në banane, i kum vizatu fijet, së është likura për afer, së është e nejtë me të njerëjot, po nuk jëmë dje diskriminume, ka edhe shqiptarka tjera të Kosovës, që e kanë krye masterin në Beograd. Mundësien e ki shumë atë mirë mu bo masterclass në Beograd se në Tiranë. Periuda e gjatësis vetullave zakonisht zgjatë 1-2 vjetë. Ka raste që shlujën edhe për 8 mujë, ka raste që rrinë 4 vjetë. Do më thonë, nuk përja shtonë, përshka këse kena të bojna me likur. Asë një likur me tjetërë nuk është e njëjtë, asë njësë është në gjajshme. Do më thonë, në i likur ka ma shumë ndyrë, në një ka ma shumë munges të kolagenit, të elastinës, këtë këto ndikojnë për gjegjatësi tonë edhe mënyra e jetesës. Do me thonë qysh jeton a njeri që ka i ka bo vetlat, a bën shumë make-up, a rrin shumë në djel, a do me thonë a shkon solarium. Komplet ndikojnë këto për me shly microblending, ndërsa periuda për afërsisht është 1-2 vite. Zakonisht bëhen 2 seanca, është seanca e parë, edhe është seanca korrigjuese. Seanca korrigjuese duhet bëhet minimum 2 javë, maksimum 3 muaj prej seancës parë. Gjatë korrektimit, i korrektojna detalët e vogla. Ka raste kur ndonjë fije mund të bije, ka raste që lyp presion më të madh, për shkak se nuk guxojnë me shku me të parë me bërë shumë presion të madh, se mundet me mbet shejl kurës pas hiqjes. Duhet të jemi shumë kujdesshëm gjatë periudës kur e punojna microblending, për shkak se nëse gërvishet lëkura shumë, mund të ketë pasoja gjakderdhjes. Nëse gërvishet lëkura pak, mund të mos qëndroj microblending lëkur, duhet të jemi shumë kujdesshëm. Për atë arsye, duhet të bëhet seanca e dytë. Shumë të në rasteve kë rikëthimi bëhet në gjendje në më pashme të lëkurës. Për shkak se ato janë vetëm mbushje, nuk dëmtohet vetulla natyrale, nuk ka asë një kundër efekt tjetër, po të lëkurat që ka janë ndjeshme, ndohet të mbetet pak hjezim lëkurës e cila është punu për një periud një apo dy vjetë. E njëta lëkur mund të mbëllohet sërish me microblending ose mund të hiqet me laser. Sepse kemi edhe lëkura shumë ndjeshme që vetë të regon thot nëse nëjëherë e lëndoj dikund ose diqka, ka rast që nuk më shërrot me muaj. Nuk ta kisha rekomandu. Për shkak se gjdo sen që e qetë nbi microblending, atëre e ka kundre efektin e asojna që ka është e punume. Ka raste, kum pas raste me pa klientët e minja që ka vendosë dhe kontur edhe shark, është diqka shume jo e përshtaqme për microblending. Metoda ma trendi për momentin është microblending shading. Kena lojet ndryshme, do me thonë kena vetë microblending, kena fije klasike, kena fije 3D, kena fije bold brow, kena fije... Pastaj kalojnë atë tjetra, është combo brow, nano brow, do me thonë jënë punime me machine. është diqka... Po thojnë trendi ma e reja, punë nuk e rekomandoj, e kumë kryu edhe ato, po është puna që mbushët shumë, do këtë taman punem i maqinës. Ndërsa, kur punojnë a microblending, do këmë fije shumë naturale, do këmë fije shumë... Do më thonë, absolutisht nuk dalohët për fijes e cila është normal e klientit. Një proces të tillë Ibadetja nuk e rekomandon për të gjithë personat, e kjo për një arsye. Kam shumë raste që më thirrin telefon, më shënojnë, më pyesin, nuk ja kisha rekomandu personave që janë shtatë zona, edhe pse kena shumë kërkesa, edhe pse në Kosovë, kum dëgju që asë nuk i pyesin, a je shtatë zona që ka je, ja bojnë. Arsyeja është se problemet, do me thonë ndryshimet hormonale, shtatë zonave e shlyjnë shumë shpejt. Pigmentin, e dyta është pak procedurë dhimbshme, edhe treta nuk ja rekomandoj shtatë zona me marë anestezion. Anestezioni shtatë zanive që në raste shumë të rana i jipot për shkak për vetla jo, nuk ja vlen. E dyta është persona që kanë diabet. Për shkak se nivelli i lartë i glukozës në gjak nuk e len lëkurën më shëru. Pastaj kalojnë 3-4 javë edhe microblending që u punu nuk shërohet, për shkak se lëkura edhe nëse persona i varë
atëherë te personat me diabet jo, edhe personat që përdorin antikoagulant ose aspirin, ju kisha thonë mos me pi 3-4 ditë para tretmanit, për shkak se aspirina e ka efektin e të hallimit gjakut edhe nuk ta lejon procedurën më punu, për shkak rrjedhjes.